Këngëtari mirë njohur i muzikës popullore Hysni Hoxha ka mbajtur recitalin e tij të parë në Pallatin e Kulturës së qytetit të Librazhdit të titulluar Këndoj ty Librazhdi. Në këtë mbrëmje të organizuar me mbështetjen e bashkisë Librazhd dhe veçanërisht kryetarit Kastriot Gurra, veç këngëtarit Hysni Hoxha interpretuan dhe shumë të ftuar, të cilët targetuan publikun që kishte mbushur sallën. Moderimi i këtij recitali u bë nga prezantuesja e mirënjohur e skenës shqiptare Silvana Braçe. Këngëtari Hoxha interpretoi disa nga këngët më të njohura të albumit të tij. Aktivitet po ashtu mbështet nga shoqata adhetare Qermenika, nga ana e së cilës me motivacionin për promovimin e vlerave adhetare patriotike kulturore të krahinës së Qermenikës, përmes këngës ju dha certifikat mirënjohjeje këngëtarit Hysni Hoxha. Gjithashtu shoqata Qermenika nderoi me certifikat mirënjohje dhe kryetarin e bashkisë Librazhd, zotin Kastriot Gurra, për përkrahjen e madhe ndaj artit dhe artistëve. Kryesia e shoqatës vendosi unanimisht të japë këngëtarit tashmë të mirënjohur, si që pa quen me të drejt Bilbili Qermenikës, por është një këngëtar, jo vetëm i Qermenikës, por me emra dhe me gjërë, si që pa dëgjojmë dhe po kënaqemi. Këtë certifikat mirënjohje po lezoj motivacionin saj për promovimin e traditave dhe vlerave adetare patriotike, historike e kulturore të krahinës Qermenikës në përmjet këngës i jepe pra këngëtarit ton zotit Hysni Hoxha. Për krahjen e madhe, për mbështetjen shumë të rëndësishme që i ka dhënë shoqatës ton kulturore adetare Qermenika, që është ndihmë e çmuar për shoqatën ton, e ka vlerësuar shoqata unanimisht me këtë certifikat mirënjohje. I jepet kryetarit të bashkisë Librazhd, zotit Kastriot Gurra, për ndihmën dhe bashkëpunimin në realizimin e misionit të shoqatës sonë për promovimin e vlerave patriotike, adetare, historike e kulturore të krahinës së Qermenikës. Kryetari profesor doktor Ferit Balla, sekretari gjendetmar. Gjatë fjalës së tij, zoti Gurra ofroi mbështetje të vazhdueshme për artin në qytet. Tani unë po enxhoja këngëtarin tonë që më nga mbjellë sot gjithë këtu bashkë dhe mendoj që Hysniu nga ka skituar gjithë, sepse sikur me gjenim pasion që Hysniu i plonë këngës, me gjithë që fati dhe puna dhe mbështetja juaj nga ka dhënë një pozicion caktuar të punonim për Qermenikën dhe për Librazhdin, do kishim një realitet këtë tjetër sa. Me gjitha të, kjo është një sfidë dhe unë jam i bindur që ashtu sikur se Hysniu këndoj, me njërin pasion, ne duhet bëjmë me njërin pasion punën që kemi më parë, sigurisht që nuk janë punë leta, por janë punë që bëhe për sa kone që ne kemi njërës të mrekullueshëm. Në fund të mbrëmjes, këngëtari falenderoi bashkëpunuesit që bën të mundur realizimin e këtij recitali. Ju falenderoj, ju falenderoj shumë. Ju jashtëm ju. Në këtë mbrëmje gjithashtu interpretuan këngëtar të muzikës popullore, aktor, instrumentist dhe grupi valleve Sabri Halili, i cili shoqëroi performancat e Hysni Hoxhës.